Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me emisionin Arkivi në Radio Televizion e Kosovës. Një ngjarje që tronditi Kosovën në dimrin e vitit 1971. Ishte një vrasje dyfish që u bë temë diskutimi për çdo familje në atë kohë. Kjo vrasje ndodhi me 28 dhjetor të vitit 1971 në fshatin Lladrovc të Malishevës, ku u vran Malish dhe Sadre Hajres Zogaj, njëri në klasë të 8 dhe tjetri në klasë të 3 në shkollën e fshatit në Lladrovc. Dhe kjo ishte arsyeja pse lajmi mori dhënë, sepse u vran dy fëmijë. Por nuk ishte vetëm kjo arsye. Në atë kohë hap lajmi se mësuesi i tyre bashkë me të vëllan i vran këta dy nxënës. Në kohën kur u krye krimi, Malish dhe Sadri Hajris Zogaj, njëri rreth 14 dhe tjetri 11 vjeç, ishin duke ruajtur baktin. Por si ndodhi kjo ngjarje e cila më vonë u bë edhe këngë që këndohej nga rapsodët e njohur? A ka të pathëna rreth kësaj të vërtete? Kush i vrau? A ishte bashkë pjesëmarrëse dhe mësuesi në vrasje? A ishin viktima të dy familjet? Në një hulumtim të emisionit Arkivi në RTK, do të shfaqem për herë të parë disa nga intervistat e kohës, por edhe të protagonistëve tjerë që do të rrëfejnë për ngjarjen tragjike. Pra, pas ngjarjes tragjike që ndodhi dhe pas një gjykimi të gjatë, mësuesi dhe vëllau i tij marrin vendimin kapital që ishte në atë kohë në ish Jugosllavi, ekzekutim me vrasje. Një zëngë mes dy familjeve Zogaj kishte filluar pak vite më herët, kur pas disa zëngave me radhë ndodhi krimi. Madje në pamje autentike ku televizionit të Prishtinës i lejohet të bëj intervista me dy të ta akuzuarit për vrasje. Mësuesit dhe vllau të tij, Ahmetit, pra vllau i mësuesit, e pranon se ishte autori krimit. Ndërkaq mësuesi në deklaratën para gazetarit e mohon të ketë gisht në vrasjen e fëmijëve. Të gjitha faktet e mbledhura nga ekipi emisionit Arkivi flasin se mësuesi në kohën e kryerjes së krimit ishte në shkollë duke dhëmsim. Një emision special televiziv i realizuar në janar të vitit 1972 nga televizioni Prishtinës do të na sjellë rrëfimet ekskluzive të asaj kohe. Ta ndjekim materialin numër 1 se çka thojnë këto intervista. Të vi njeriu në fshatin Lladrovc afër Malishevës, e të mos kthehet plotësisht i tronditur është e pamundur. Si të mos kthehet i tillë, kur në këto vorreze, në këto dyja këtu që gjindën pranë me, shkuan në pushimin e përjetëshëm Malishi në zënës 14 veqarë i klasës 8, shkollës filore, dhe Sadriu i vlau i ti, të vrarë nga dora mizore, nga hakmarësit gjakatarë, të cilet nuk patën asë mshirë, por patën një zemër të keshë. Si mund mos tronditet njeriu, kur ky dhe i zi mbulon dy shpirtra të bardhë, sinqert, dy fëmijë të cilët ende nuk patën shkelur hapin e parë në jetën e tyre, edhe kur nuk shijohen as shijet e para të jetës së tyre fëminore. Vallë, a nuk do të ishte më e drejtë dhe më mirë që ky dhe i zi ta kishte mbuluar edhe shpirtin e zi të atij që i shujti këto dy jeta, ka që të freshta, ka që të njoma. Thank you.
ngjarë ulla, ishi ma i vjetë i këtu në Mahovë, në shtë edhe në fshatë. A mënë mënë në herë që për shfaqet hakmarjes, patën ashtu ose shpatën dikush me shti plumë në fëmi? Jo, jo. Së në i posa të hiqë atë. Hiqë të në i posë. Në shkujtoj të kur së ka bo vaki kështu dishka? Kur së ka bo vaki kështu? Veprën anti-njërzore, jashtë gjitha normave njërzore që i kanë bo këta zogajt me vrasin e fëmive, si e ka marrë katoni ujë? Katoni e ka marrë të me paskonë së kërmëti, i kishën kallë, i kishën vjetë për i të ujë krejtë. Për çka është katoni sëtë për denimin e ty në bjefjallë? Katoni sëtë është hiqin vjetë i qështë akërën sëtë qastosën dhe katoni. Për nëshë katoni e menon se ata duhet denonë samaron? Samaron qashtë edhe katoni menon qashtohë. Si kur mos existon të gjyëgji? E ti kishte metë pleshnis të katunit edhe ku do t'ishe edhe ti, që që kishit denu? Ti kishëm denu, kaj ti kishëm hupi t'i valit. Do ti kishit dynë për t'u? Po, i kishëm kallë për dhe i kishëm hjek t'i t'u i krejtë. Një gjarëlla, në këto punë është i përzim njaftë në mësusi katunit juj. Shka mendoni ju për ta? Për mësufin, s'prenuem për to kur që hizë dhe. Gjosë në ka vijë edhe i mësus. Kur është asë? Ja, kur është Të zhvila i heq me koni. Në kini qukë që për më mësue, me në spiku nje, se jam me në një fëmin, me në bahtis, me në marrue. Njeri. A di qëfar pune kanë bëhë djemë të tu? O, be, qëta për më dhejtë mu? A kanë bëhë mirë? Qëta për më dhejtë? He, s'ki, qëta më dhejtë. A kanë bëhë mirë, të zhëmë? Bo, s'ki, be, qëta më dhejtë amonë. Po, dhe s'ky që burë të zhëmë? Po, dhe s'ky burë të vetë kanë bërë mirë për të shumë të bërë. A ke diti që të të bëjnë atë punë? Jo, bërë. Që të kanë vetë ju? Ishë, mërë, për kërë të ishte e djetë, që të ka shore bërë, që të vetë, për shakë. A ke niti në herë që të e plakë, edhe plesë tja, kanë të regu, a ka bova ki në herë që i dikush për gjakë mi vrafë mitë? Ja, bërë, që shë për të gjakë? Nuk, kom për shohë, shë në kur Qëka së bo mëti, mëti atasht, ja atasht, mëti, o përseshën, jo, të qëtë e një, të qëtë. Po smit jo? Jo, smit, jo. Gjallu që ka mi smit? E, dhe, smit. A di që shpijat ka me të këtë shkret atje? Po e di. A o mirë? Qëfar mirë? Qëfar denimi lypin këta? E, di ju në shkallë. E di në gjyëgjë, ja? Bëgjë, edhe popli shapo lyp një qitë në konop, ato edhim? Jëtë t'i bëgjë. E ti se ki di që do t'a bojnë atë atë vrasja? Jo, bëgjë. Kër t'i bëgjë të vjetë të vjetë, kër t'ja për të përrujnë të të vjetë. Unë t'i shpari dhe shpej me ju shprej në gushnimet për familjen e ju e cila të shtuzhinët për me, edhe cila është mangu për dy shpirët në të pastër edhe të sinqertë, prej veprës mizore të vrasësve cilët ka nërgu nga gjiu juj dy evlatë që i keni pas ju. Shko që Gjemile, ju keni shku vetë i keni marë fëmit e vramë, a kishit me në tërgu si ka në gjahë jo? Unë e vetim shku i ku marën. Kus ka tërgu? Në ka tërgu një qikë që një mese këna pasën. Unë e kështë e sona, ti nuk dhe soni a qitë vikit, e më thamullë të që të mjetën sëmija. Unë edhe ty shkuën, ka qitën avti njoni në bërë. Kër qitë avti në bërë, unë atëhere thash e zare të ka këthy prapë. Kër dëllë këthy të ka këtë aty, po është dytë ratë. Atëhere këm të shkotë dhe më shku i këm. I këm morë atë vëglin, e këm qitë në shpinë edhe këm pronën. Në shpe, e kom lanë njëd. E kom në rejtë kjerën, e kom gjitë kitë, e jem shu kom arë dhe të madhen, e kom pronë, kom shpi njëd. E jem ujtë dhe në që të nëmjetë dhe, e kom nejë, të këtëri që jenë arë shukët, këtë. A rizë nuk o kongë të? A rizë sa kongë të. Kus ka qilu me djemë të ndjera tje? Qika. Qikja dhullë, me të rëve. Qikja gjithë të atje? Në kom gjithë të thirë her Ti kojte në ti thirë o batë. Në të rishë, të gjithë s'ka mëjtë në marrë. Ja, s'ka mëjtë në marrë veshë për gjumë. A dhim ti që ka menojnë asimtarët e Kosovës për ty sotë?
Edim? Ja, nuk edim. E, menoj gjithë shka më keqë, se ja u kemë aftyrën tonë. Si ke mund t'i t'jesh në dzitës për një vepër kaq të rëndë, kundër fëmiju të cilin një ditë për para i ke dhënë mësim, edhe ke vytë me mësu? Unë asë që kom qenë një dzitës për këtë punë. Këte e din organet jetuse. Po a ke ditë ti je njëri me shkollë, ja absolvent i shkollës në pedagogjike në gjuhën Shqipë, apo? A ja absolvent? Sure. A ke ditë ti që si më zdo kanuni dhe si më zdo njërzije, nuk guzohet të shtinjet armë në fëmi? Unë asë që kom shtinjë. Po, ka shti vlau jutë, po a ke boti në një punë si mësus, si asimtar në shpi që një shmonë kësaj vepër? A si e kom ditë këtë vepër që dhe të bëhet në ta? E, këta e din jetimet. A ke qenë një orën e pest, kur s'kan pas gjuhë, kan pas histori, e ti ke hyrë ke zavendësu? Gjuhë kom pas të lejërët në orën e pest, për këta dëshmënë dhe ditari. Po mund kanë thënë dhe dy fëmijë të klasës, se ti ke hyrë në orë të historisë, dhe s'ke dashku se si me elshu orën, por me majtë, a ju ke thënë se nështë kjo është ora fundit, zjetë a majtë, majtë jo. Nuk ora vërtet që ka pasë në orë tjetër, gjithmonë, kom pasë në orën e pesë gjuhë, shqipe, këtë mund të shenë edhe për i ditë vetë më pashë me djave dhe për gjithë herë, deri me tesh në qërë se s'kom pasë në orën e pesë gjuhë, shqipe dhe paranej, atëherë... Ti e din që ka dëshmitar që janë antarë familjes tane, këtu janë bashkë me ty, që kanë dëshmu se ti jenë vitë si kësaj vetë. A e dinet? Vetë në qërë se në qëpivë, se s'është e vërtetë. Shka me nënë ti për këtë krim kashtëron, ti vetë, personalisht, për dy në dhënë së tu që të zhinë në në tokë dzesë. Po, që me nënë? Unë krimin nuk e kumë bëzë, kur të kësha bëzë këtë krim. Që me nënë për të ti si krim, po më interesën? A është vepër e mirë kjo? Kjo është vepër... Vepër ma keqë që ka egzistu dheri me sëtë. E ti e nëzisi që asaj vepër, lash me ditë hollë e hollë. Kur e keni voros Sulejmanin, që ka vdekën në burgën Nishë, pse ke kërku me vendosë mëri që të vorosët në bërë, të u ditë ti se kjo tradit dhe kjo zakon nuk mërët në kërkun? Vorosën e Sulejmanit e kam në vorosën me dëshirën e gjithve se aje ka lona manet, se ka qenë për zgjavin burgë, kur që tjetër e. A ke kërku ti me vendosë mëri që vetëm në bërë vorosët? Nësë një mjërë, ja. Shushjo, tje, si ma sëse ishka ditë, për dëshmija se tje ke kërku këte. Edhe, qëka të ka thonë ty e shoqja e Ametit? Aja, ardhën e ka rrenë si nësë fjale ku shre ka shtim. Ne kemi ndëgju se tje aji cili me vendosëmi ke kërku që të vorosët. Aja, ka lo Amanet, se sështë që kumë kërkuan. Ku ka mujta e me lënë Amanet, i burgosën e i vdekun me të lënë ty Amanet? 3 mujë më parë ka qëndru në spital. Ku të ti në spital? Una? Ku në spital? Nishë. Të ti e kona? Je në spital. E prej atje të ka që porosin që, e? Na kemë shku me pa. Po, se a e ka di që dhe me dhek mas 3 mujë, apo? Na kemë shku me pa, ato. A e ka di që dhe me dhek mas 3 mujë dhe të ka thonë ty vorosëm në bërë, a? Jo, një jo, ka thonë gjithë se mu në këmë ka thonë. Latif ti edhe Dauti, vetëm para një mujësh keni najtë bashkë në banka me Maliqin, i cili është cilin e kanë vra. Orën e fundit, para asaj ngjarje, e ka majtë arsimtari i cili tash gjinët mas një vepër shumë të njëtë. Qëka më të tunë ju, qëfar arsimtari është e që i ka qenë gjendje me bo një vepër asisoj? Arsimtari postër se në ka hullë shokët, në ka një herë për gjithë mundë. Ju kalonë pa te? Pa te, në ka ndao prej tyre. Qëka meriton arsimtari, Daut? Arsimtari që ka bërë këtë punë shumë të kjeqe, këtë veprim shumë të kjeqe, meriton për mini dënim matronin. Cilin për shumë ja kështë dhonë ti? Une për shumë dënimi matronin ja kështë dhonë për varje, edhe në vendin ku a bonë gjarja. A kishtë dhe më thonë, qëfar djali ka qenë Maliqi i ndjerë me ju në shkollë? Maliqi ka qenë djali mirë. Edhe në zëmë si mirë? Edhe në zëmë si mirë. A keni pas shokë të ngusht ju? Po. Po mi tërësën, si keni një ju vetën atë ditë kur keni një gjuhë se mo Maliqi nuk do tjetë një disë jush? Na vetën nga një shumë të prekun.
Edhe... A mundi me harru Malishin shokun e juj? Jo, mundi me harru na, kur? Da u ti që e keni vetën a dit, unë vetën e kom digju për dit kritike shumë të ngosht, të ngoshlinjit, a dit. Jem rëzit shumë për shokun të në Malishin? Shumë. Qka menoni, cila do t'ishte porosia e juj për njerëz të rritun cilët natyrisht ta që bëjnë veprat këshia e që nuk mendojnë se shka bëjnë kur është fjala për hakmarin. Na mendojnë shumë për njerëz që bëjnë këto vepra shka duhet të njerëz të mbledhin mend për këto punë. Ti dhe po, e one ashtu munden. Për këta njerë duhet një hum njerë për gjithë muar të ove prime. Si do mos kërës fjale për me shti në fmi? Në fmi, vro. Si do të anin ju vetëm të shkur shkoni në shkollë e nuk do të shifni Malishin aty në klasë dhe nuk do t'i do një gzimet e idhnimet bashkë me te? Na vendin e shokut që ka qenë me neve si gjithashtu në shkollë dhe të alon shprajt, dhe të alon gjithë që dhe të kemë parasysh, një herë për gjithë mund. Na, në vendet e ti dhe të dim se kur më nuk dhe të ullet në bankat shkollore. Edhe dhe të alin një shbrazët atë vend, dhe të alin shbrazët atë vend që të kujtohet një të gjithëve për atë shok. Që? Që në la vendin e shprast. A është e vërtet se arsimtari i gjuhës në vërtet në ditë si i këti krimi ju ka thonë se kjo është ora fundit dhe ndoshta ma nuk do të mojnë kur? Po, e vërtet, unë, gja ashtu, e vërtet. Ju ka thonë ashtu, po, në ka thonë ashtu, e vërtet. Shka dëshmonë kjo se a i ka qenë i gatshëm për? A i ka qenë i gatshëm për shkatimin e këtine dy në zonëve. Pamet, si t'ka leju zemrën edhe që shka mujtë me t'punu dora me vra fëmijë? Që shta ka bëjt zemrën edhe dora? Vardaj, hopa këtë, hopa. Që shki dit me hupë ma përbora, më të me bëjtë, jo me hupë kërta bëndë? Po e marrë një të në lave në atje, tani, hopa këtë. Kus ka thonë që t'ka në mjë dhëmë? Kus ka thonë? E. Kus ka thonë? Vlade tha valla me parën vetën. Kili vlade? Sulemoni. Ku ka mujtë me tone, ku u konë burgë dhe ka dheka tje? Folke ka pak. Mas dhekes, e? Ka mujtë me folke, par dhekes. Ti e ki zonë atje gjallë, e? Po. Për me kifon dhekes gjallë. Karnon, tre mujtët. E, pse mi vra fmit, përshka? A din ti, zakoni shqiptarit, a lejon mi vra fmit për hakmarit? A din ti, a lejon? Jo, së këm ditë se bërë ditë kësha bërë. Që se ki ditë? Që se ki ditë? Po e hupa kretë. Po e hupa kretë, e? Vada e hupa një më kanë. Po mirë, kur kjo dora jote katile ka mujtë me vratë minë 14 vjeqë, a nuk mundë të më knaqë me aqë po e vratë edhe tjetërin dhe matri? A se po atë e bom njonin? Vada e hupa në keshë kretë. Hupa ditë, s'kom ditë se po jenë. A din qëfar dënimi po kërkon popli për ju? Vada e jo, është akësit jo. E, po të tëmë që kretë popli për ju në kolok në juqit aty ku i keni vratë minë. E ati e din qëfar dënimi me rritën që? E? Folj? One me sotën të njëm koj hupën, s'kom ti të gjo. E? Që s'ki ti gjo, e ki dit njëri me të rëpjumë? Njëri pa shkollë, njëri hajvan, budal, s'kom ditën, se ku jam, s'kom ditën. A ke një budal të isët me vra për hakmarje e mu marrë vesh, a dit e ki për tjevë ku përshkën shmit për një zonë aty të bunari? E? Për ato se kon budal, e? Për ata e ku një meqëm, përë? Nga, nga, i hupën i më kajnë. Qysh më pare e ku një hupën, a? Pa shasin të bërë, i hupën i më kajnë. A, t'ka nëzit dikush, a t'ka thonë balia që ja, një t'i këta i vraj këta, jo në mënë të vrasë në ty. Ja, s'ka ta. E? Në da jo. Pa, di që gruja jo t'e ka thonë që që ajo është ashtu. E adin, e ju grume, e keni robë? Robë e keni. A keni shpras shpinë për para me të në sene që i keni pasë? I kom gjetë të vesh dujtë epsia e një gjepë dhe dishka kretë tjetër. Po vetëm që jenë frigurën dhe kanikën.
Ti kujtë janë tregu? E Hasmet. Ti li Hasmet? E Herizet. Pa Herizet ti se ki pas Hasmet, a ju ka pas juhet. Sa Hasmet Herizet për ti Herizet jo tut për ju që ti Hasmet Herizet. Kose në vizu lagë një shkoj shmërës edhe në fa, gramët një në gjallë ka me shkoj, s'ka më këtë i gjallë një në. I degën ka më Herizet. Nuk ka thonë Herizet, së në ishë. Pa shansin të balë, pa së sramë. Po mirë, pse i vratë dy fëmijë, nuk e patë e bolë një unim, që e po mitosë? Dhe atë zotën të thonë që i gjallë ka me shkoha, s'ka më këty në gjallë me, i degën ka më këty. Se që i shkonë për mu? A kini sos 10 dita, disa ditë për para, nësë me vratë herizin, po mirë a vratë fëmijë? Jo, vëta e shakë. E pse fëmijë të tërë, pse herizin jo? Pa s'ku mund të me zahë herizin e pika zepi, pi. E a di që njërë thakë mirë në 30 vjeç Vallaj, hupa, me adit që mora telegramin për njëshe që t'ka djetë vlajë Sulimoni, hupa tani s'këmditën, s'këmdita e më shpitende, aku jam, tek jam, t'ivën pas e ditë. Po e me vrë ki ditë? Vallaj, t'i gazeti, t'i zemrës plasë. Po, a? T'i zemrës plasë. Nuk e ki zemrën e plasë, po e ki dzezë, a e din? Po, dzezë e plasë t'i... Jo, jo, vetëm dzezë e ki, se t'plasë nuk e ki. E va menon që ke bo burni që e ke mytë një fëmi 14 veqarë? Jo, vallaj. Dani? Ma zë ma ke zë me ka metën pi, gjithë morën, pi prezit, pi. I prezit ka metë me vrafë mija? I feja jonë që i banë. Ja, ma atë ka metë pi prezit fëmi me vrafë, po më interesën? Për, jo, po, kur hupë njeri hupë. Po, a? Kur hupë njeri zdi se kua. Po, njeri ki duesh... Do të kishe ma mirë me hupë krejtë. Mirë pashkuar, mirë vëdallë, mirë hajvanë. Shumë. Se këmë ditën, vetëm se ku jam. E ke ditë me marshenë me vratë djallin me tre pluma, ato po, ha? A të shikon vëdallë, të shumë i me që me konë. Valla, i hupën i më konë. Heris, si e more ti këtë tragedi, po më interesant? Ne? Si e pranojë, si ti e mire vetëm në këtë tragedi? Vala, likshtune. Po më intereson, a do të kishe bo një hakmarit të tilë ti me shti i dorë në fëmi? Jo, për në fëmi edhe këmë thonë edhe për para, kër a këmë këshidhi komunës, po këmë thonë edhe gjithë që gabimi ka i këfëmina, që sot me i për në fëmi, unë për fëmi nuk e zhvati dorën. Edhe në garanci japë, jo sot, po për jetë kam, as gjallit gjallit në fëmi dorën më smeshtinë. Dhe sot në t'i bjerë fëmi, për fëmi unë nuk ja prejti. Mirë, a të shkën nërmen që edhe ti këtë krim që dhe kanë bo, që të hakmerë është dhe ti për të ndaj ty? Unë për në fëmi nuk këmënua, as nuk mënej kur. E për tjerat, aty nuk di shka thëmë, për tjerat. A për fëmi sot me i prunë fëmi, në të rritër fëmija, në të rënohen, shumë ka në rënohen gjithë fëmija e poplit. Edhe ata kom qef me nërnu, edhe me në vazhdo shkollën, në shkollën dhe në vazhdo në gjithë, a pas një, une nuk e kthej dorën. Po mirë, Haris, shka me nënë ti, qysh mundët dishysh me u nëllë hovi kësaj punëve, mësë me pas këtë adet, kështë kesh prapanik për me marë hakmari një në bitjeve? E për këto, qysh po menu e gjithë popri, se nuk jom vetëm une marës, nuk jom vranin këta vetëm është një të mirë, po e vranin këta gjithë popri qyptarin konë. Ata kanë mendune, a duhet me di që njën të asmi qëkodas, e njën të pushtetit, njën kënë vetë një të njëmi. E këtu tash, qësh kërkojnë gjithë popri, edhe unë ashtu. Unë ndërprej, hakmore mësë me posh, kur posh popri shkatë menuin. Ti e bashkë me gjithë tjerët, apo? A, unë jënë bashkë me gjithë tjerët. Popri në dashin, në të marin, mësë dashin, mësë të marin. E, aty është. Fjala e nxënësa, fjala e mësuesa, fjala e gjithë popullit shqiptar. Por, cili ishte roli medias para 24 viteve? A ishte në shërbim të drejtë informimit apo ishte ky precedent se si gazetari luan rolin e policit dhe jo të gazetarit? Ky ishte një vlerësim që bëjnë juristët e sotshëm. Materiali numër 2.
Shikuesit e dikurshëm të Radio Televizionit të Prishtinës mirë mbajnë mend emisionin e transmetuar aso kohë rreth tragjedisë së Lladrovcit. Ashtu si edhe raportet e shtypit, por tash kanë opinione shumë racionale, panguruar të kritikojnë edhe mediat për jo profesionalizëm. Për rastin e fjalë, në bazë të video incizimit, del që gazetari një farë mënyre e merë rolin e policit. Po, kjo për sistemi në shkuar mund tjetë arsyshme, sepse është vepruar në mendësinë socialiste. Mirë po shtrohet dilema thelpsore se si ka mund një gazetar i televizionit të deportojë në lokal të burgut dhe të intervistojë personat e dyshuar për krimin e përmendur. Unë me sa më kujtohet, atëherë ka qenë shumë problem realizimi këtyre bisedave. Po problemi në del tjetër, a ishte gazetari në rolin e gazetarit apo të policit. Unë kujtoj që ishte në rolin e policit, prandaj kjo ka qenë e panijuar. Mirë po kjo është bërë edhe me një qëllim caktuar, sepse aqë sa mboj men, atëherë është villu një fushate pa parë kundër personave për cilët dyshohet se kanë bërë një krim shumë të rëndë. Unë në rolin e avokatit nuk du të ambroj atë krim. Mirë po në rolin e avokatit jom i obliguar të them se raportet ndaj të akuzuarit du t'jen raportet ndaj njeriut. Duhet veprohet bazë dispozitave ligjore dhe gjykata është ajo që ja thot fjalën e fundit. Madje, unë kujtoj që shkrimet që janë bërë në atë kohë e kanë prejudiku rastin. Dhe normalisht në bazë dispozitave të ligjore, qoftë edhe të asoj kohë, gazetat, opinioni duhet flas vetëm pasi të publikohet akt gjykimi. Çka do të ndodhte për shembull nëse njëri prej tyre do të lirohej? Por a kishte shkrim në ditën e krimit në gazetën e vetme ditore Rilindja? Ta shohim materiali numër 3. Gazeta ditore Rilindja, që aso kohë e vetme botohi në Kosovë, edhe pse tragjedinë e Lladrovcit e cilësonte si krimi shekullit, raportimin e lajmit e kishte bërë me një muaj vones. Gjatë shfletimit të Rilindjes për datën 28 dhjetor 1971, gjetëm lajmin vetëm për një aksident fatal të komunikacionit, që po atë ditë kishte ndodhur në fshatin Gërlic të Ferizajt, me qërast kishin humbër jetën një kondukter dhe shoferi autobusit, por jo edhe lajmin për vrasjen e dy nxënësve asaj dite në Lladrovc të Suharekës. Por me një muaj vones, gazeta Rilindje përmes një fejtoni javor, që akushtoi ngjarjes kishte për qëllim krimin e opinionit se mësuesi Bali Zogaj ishte fajtori kryesor për vrasjen e fëmijëve. Madje në datën 1 shkurt të vitit 1972, në gazetën Rilindja, me titullin Filli i krimit, fillon fejtoni ekskluziv i asaj kohe për krimin që ndodhi në Lladrovc të Suharekës. Në anën e majtë thuhet që sipas hetimeve të gjeritashme, është konstatuar se vrasit tyret janë Ahmet Zogaj dhe i biri ti Z.Z. Derisa në fillim të shkrimit, fillohet diskreditimi mësuesit Bali Zogaj, me qëras shkruhet. Para 8 vjetësh, Bali Zogajt, tani mësues, ishte nxënës i shkollës në Kiev. Atëherë, disa fshatarë të Vranicës së Klinës e rrahën. Shumë burra urvatën t'i pajtonin familjet e grindura në mes vete për këtë. Dihet qartë se Baliu ishte fajtor. Ndërsa në ditën e dytë Rilindja ja kushton dy shkrime në të ponjetën faqe. Në të parin theksohet titulli: Opinioni kërkon varje në dorasve. Pra, në shkrimin e dytë fejtoni vazhdon me titullin Krimi i shekullit. Kështu me radhë, ky fejton vazhdon edhe me 3, 4, 5 shkurt të vitit 1972. Derisa me 6 shkurt vazhdohet me po të njëjtat shkrime, madje duke mos pasur edhe shumë ndryshime përveç titullit. Gjithashtu për të krijuar opinion për varje, gazeta Rilindja mbyll fejtonin javor me opinionet e të tjerëve. Citoj: Konkluduar se vrasjes i ka prirë Bali Zogaj dhe sipas këtij shkrimi bashkëbiseduesit kërkuan që këtë krim të rrallë organet gjyqësore duhet të jenë sa më rigoroz dhe të dënojnë sa më ashpër aktorët të këtyre vrasjeve që ngjan në Lladrovc. Por a kishte reagim të ndryshëm publik në atë kohë? Ndjekim materiali numër 4. Ne nënvizuam edhe një letë reaguese të një gjyqtari të asaj kohe, Idris Gërvalla, vlerësimi të cilit dallonte nga të tjerët.
Gervalla dënonte krimin si të rënd, ndërsa kërkonte që shoqëria dhe institucionet të eliminonin faktorët që shkaktonin vëllavrasjen në Kosovë, si prababeturia, mungesa e shkollimit, zhvillimi ekonomik dhe të tjera. Tash pas 25 vjetësh ish gjyqtari Idris Gervalla, tha se letra e tij aso kohë e botuar në rilindje ka qenë vetëm një reagim parimor. Sa kom qenë informum për gazetave, në rast, si ka ndodhë, e pse ka ndodhë, motivet, qëllimet, mënyrën, ato, as ku mujtë me diton, as kërkosh. Unë e kom reagu me një shkrim të vogël për kërkesën në basë gazeta që kanë kërku dënim me vdekje për autorin e veprës në datë me varje publike. Pa mërë për arsysh si ka ndodhë, a ka qenë ai aktori krimit, apo ka qenë dikush tjetër, dënimet me varje janë aplikuar në shekujt e kaluar deri në fund të mesjetës, me varje publike, me ekzekutim publik, ato janë metodat stërvjetruar edhe i ka shkel koha me shekuj majrët, që që mu ka duk ajo kërkesë e njerëzve absurde. Fenomeni kriminalitetit, shiquar në aspekt kriminologjik, krimet ndodhin në shoqëri ku nuk ka ligjë, nuk ka zbatim ligjë, nuk ka sundim ligjit, ka anarki, ka padrejtësi, ka motive politike, ka pas, ka dhe do të ketë edhe në tashmën. E si të mos në atë kohë, kur Kosova ka qenë robruar nga Serbia, dhe janë me përdorë në lloj-lloj metodash, përveç tjerash edhe me shti përqamin popull, edhe vllavrasje në atë stilin, për çaje së ndo që kënë përdojë rëmakë për 2000 vjetë, divida et impera gjurë latinisht. Dhe ka qenë obligimi organeve fyrësore në atë kohë, i gjyqit, i prokurorisë, prej shkallës parë dhe shkallën e fundit, me verifiku çështjet, kush është autori krimit. Madje kjo ngjarje tragjike, kishte bërë aq buj sa që rapsot të një orë kishin kushtuar dhe këngë, duke bërë vras direkt mësuesin. Ta ndjekim materiali numër 5. I o baj kes mija me ljoto te ljoto Va falem mu e shok msus por zot Oj pashtir kes to ka kon duru Interpretimi me patos e motivi fabules për mësuesin vrasës ka ndërtuar një të vërtetë absolute që për dekada është gravuar në mbamendje kolektive në Kosovë dhe më gjërë. Por çka thonë faktet në teren? Cila është e vërteta pas 24 vjetësh? A ishte një mend mësuesi pjesë e vrasjes së dy fëmijëve në dimrin e vitit 1971? Ta ndjekim materialin numër 6 me intervistat nga vendi i ngjarjes. Objekti të shkollës në Lladrovc aktualisht i kanë mbetur vetëm themelet. Lufta dogji bashkë me shkollën edhe ditaret dhe materialet të tjera administrative. Ish arsimtari i historisë në shkollën e Lladrovcit, Shefqet Zogaj, tash në pension, tha se ditën e tragjedisë e kujton si të ndodhte sot. Pra me 28 vitit 1971 ka ndodhur një krim i rëndë këtu në fshatin Lladrovc dhe deri sa ka ndodhur krimi, mësuesi Bali ka qenë në shkollë dhe unë isha fillestar në atë vit, kam punu prapërsisht 3 muaj me Baleu në këtë shkollë dhe nuk kam vërejtur diçka të jashtëzakonshme të ajë apo diçka të veçantë. Ditën kritike ka qenë një moskuptim rreth orës së festë. Ju keni qenë arsimtar i historisë, ndërka që mësuesi bale i gjuhës Shqipe. Qfarë është e kontestueshme në këtë orë? Cili në të vërtet ishte me orarë në mësim? Unë kisha orën e 5 histori me klasën e 8. Ndërsa ai nuk kishte natyrë me atë klasë. Ka pas ma herë në atë orarë, po përshkat ndrimit të orarit, kishte një dy javë që ndrru orari ma herët,
dhe ai kishte shku në orën time, kështu që unë shkova e gjeta atë në klasë dhe i thash se është ora ime, mirë po nuk ngula këmë që me vazhdo orën, unë a vazhdo orën, ai unë vetëm e lajmërova për gjecin e shkollës dhe asgjë tjetër. Me gjithë vitet që kanë lënë prapa, krimin e rënd, vrasin e dy nxënësve në Lladrovc, harresa dhe mjegullet e kohës kanë bërë që ishë shokët e tyre të klasës pak të kujtojnë. Mërzia është pa jo. Keni pas shokë ma liqin, nxënësve, keni që klasës, edhe kujtojnë. Në gjallë e ka qenë shumë, në është përjetur shumë. Unë gatruvora historizun, artë baljevë, kam ojtorën, kur pas dite kemi ndëgju që kanë dorë në gjarja. Banorët e moshuar të fshatit kujtojnë Lladrovcin e vitit 71. Aso kohë, ky lokalitet kohante në një varfëri të madhe, ku luftohi me thonjë të duarve për një kafshat buke. Lladrovca si të jetonin si një familje, në harmoni njëri me tjetrin, pa ja që atë ditë dhjetori fshatin e dridhi kjo tragedi, ashtu si edhe gjithë Kosovën. Qysh mara? Kaqë muna me ditë, ma te për zdimë, që shakon gjarja, shka kanë pasë, që shkanë pasë, ato rëthonat e tyne nuk i ditë. Arsimtari Shevqeta Zogaj kishë marë pjesë edhe si dëshmitarë në gjykatë për tragedinë e 28 djetorit, bashkë me në nxënësit Daut e Latif Zogajnë. Ata thanë se në atë proces ish kolegu dhe mësuesi i tyre Bali Zogaj kishin mohuar para organeve të drejtësisë të ketë qeni përzier në krimin makabër. Ju keni qenë se dëshmitarë edhe në procesin e gjykimit në gjykatën e Prizrenit ndaj të pandehurëve Bali dhe Ahmet Zogaj. Çka ju kujtohet rreth atij procesi? Mund kujtohet se i gjithë faji ka të mëtu që ti kudhët baliot mësusit, nga se sigurisht kanë mëndu se ajtë do din të nëzirët nga kjo, edhe pse aji ishte këtu në vendin e punës, dhe në rigjukim, herën e dytë, kanë të mëtuat ata familjar që ti tërjekin ato fjalet e tyre, mirë po që kota prap ka vendosë dhe vetë. Mësusja është mëtuaj që nuk ka qenë pjesëmarrës në gjarës. Kështu edhe dekrata që i në kënë ka qenë kështu që s'ka qenë. Nuk ka qenë pjesë marës. Ne me sa e dimë që të gjithë. A të kujtuar që mi kongën, edhe ka vazhdu procesi. Në disa dokumente që unë kam shfletuar nga zitë edhe ju asë kohë si fëmi, si shoki klasës, në lisë të keni kërku me varë mësuse. Me kujtuar të aja. Unë e kemi vetëm atë dëshmirë ato që ne e kemi përjetu si opinion, sepse vrasja fëmijëve edhe atë edhe sot dhe të dhe. E ato që ka pasur të qëllime që janë e një këtë. Pas presionit nga opinioni dhe një gjykimit të gjatë rrëth 4 vjetë, të dy të akuzuarit Ahmet Zogaj dhe mësusi Bali Zogaj, ju dha dënimi prerë. Ndjeje material nr. 7 për dënimin të cilin e kanë marë. Burimin nga fshati Lladrovc thanë se mësuesi Bali Zogaj, si nxitës dhe i vëllai Ahmeti si vrasës, të konfirmuar janë pushkatuar diku në malet e zhurit gjatë vitit 1976. Familjet e tyre vetëm janë informuar për ekzekutimin pa të drejtë që vetë i varrosin. Ndonse gjurmuam në gjykatën themelore të Prizrenit, në arkivin e Kosovës, akvendimi për rasën e Lladrovcit mungonte. Autoritetet përgjegjëse thanë se një dokument të tillë nuk e kanë të evidentuar në librat e tyre. Akt vendimin e shkruar nuk e kanë sot as dy familjet Zogaj të Lladrovcit si viktima. Kjo kujtoj që ne na mungon një kulturë e arkivit
një kulturë e rujtjes, një pjesë të historisë gjysorit tonë. O shumë dëm nëse kjo kolon ka hup, sepse unë jam I bindur që kam pas mundësi që dikush me këtë lëndë të mbroj një disertacion doktoraturës. Edhe pikërisht duhet të bëj një studim shkencor që eksperti që do të mirët me këtë qështje të përgjigjet të dilema. Sa kanë diku opinioni, sa kanë diku shkrimet në vendimin gjysor, cili është kë vendim gjysor dhe qka ka marrë për bazë kur është shqiptu një dënim kapital. Njohësit e drejtësisë vetë procesin gjyqësor për rastin e Lladrovcit, sipas vrojtimit të sotshëm, e shohin me mangësi të shumta, edhe pse mungon I shkruar akt vendimi. Opinionet e shfaqura në masë në atë kohë nuk unë zbesoj që kanë qenë prova për gjykatën. Mirë po me aqë sa kujtojone, mësusi është akuzu për shtytje në kryerjen e veprës penale. Shtytësi mund të dënohet sikurse kryesi veprës penale bile për rase të caktuara, shtytësi mund të dënohet edhe më rëndë sesa kryesi veprës penale. Kështu që shqiptimi I dënimit kapital si shtytës ka bazë juridike, ka bazë ligjore. Mirë po çështja e rapsodet dhe çështja e ngritjes opinioneve në mos, po them që nuk janë prova për gjykatën, edhe pse po flas pa i pos për para shkreset e lëndës dhe aktivimin. Në anën tjetër, dy familjet e viktima në Lladrovc nuk kanë dashur të prononcohen lidhur me tragedin e 28 djetorit 71. Familjet gjatë të viteve të 90 I kanë shtrirë dorën e pajtimit njëra tjetrës me dëshirë që kur më askush në Kosovë të mos përjetoj plak të tila. Këto dy familje I mbetën besnik pajtimit të tyre me respekt për gjeneratat e reja. Familjet të Zogaj e para në Lladrovc dhe dyta në Zajm të Klinës janë përkushtuar lirisë e Kosovës, shkollimit të fëmijëve, jetës në paqe dhe mirësi. Kjo ishte e tëra përgatitur për emisionin Arkivi në Radio Televizion e Kosovës. Emisionin Arkivi do të mund të ndiqni në kanalin ton zyrtar në YouTube, por edhe reprizën e cila transmetohet në RTK 1 dhe RTK 4. Faleminderit që na ndoqët dhe miru pafshim, javën tjetër.